Janë publikuar pamjet e automjetit të shkrumbuar që dyshohet se është përdorur nga autorët e atentatit ndaj Claudio Prendit. Ajo që ka mbetur nga automjeti është duke u nënshtruar një ekspertize në policinë e Tiranës për të mësuar më shumë të dhëna që mund të çojnë në identifikimin e autorëve. Pak më herët u raportua se në makinën së cilës u vu zjarri në zonën e Farkës u gjet edhe arma e krimit tip pistolet me silenciator. Claudio Prendi, 28 vjeç, u ekzekutua në orët e para të mëngjesit të 19 nëntorit. Ai u vra teksa po hipte në mjetin e tij kur po largohej nga një lokal në zonën e Xhamllikut. Sipas raportimeve, viktima ka qenë i shoqëruar nga miqtë e tij në lokal. Në momentin kur ka dalë nga lokali për të hipur në makinën e tij, ai ka qenë i vetëm dhe autorët e kanë shfrytzuar rastin për të qelluar drejt tij. Ata janë afruar paralel me makinën e tyre tip Audi dhe kanë hapur zjarr ndaj tij. Më tej bëhet me dije se drejt tij është qelluar me 5 plumba, ndërsa arma ka qenë me silenciator. Policia dyshon se në atentat morën pjesë 3 persona. Një prej tyre ka pasur rolin e shoferit, ndërsa 2 të tjerët luanin rolin e qitësit. Një orë pas vrasjes në zonën e Farkës është gjetur një mjet tip Audi A4. Gjithashtu mësohet se policia ka shoqëruar disa persona që janë marrë në pyetje në lidhje me këtë ngjarje.